Hamdi dhe falënderimi i takon Allahut Azza wa Jall, ndërsa salatet dhe selamet ia dërgojmë Resulullahit alejhi salatu wa selam, familjes së tij të ndritshme, shokëve të tij fisnik dhe besnik, dhe me gjithë ata të cilët pasuan, pasojnë dhe do të pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Të dashur vëllezër besimtar, Allahu Azza wa Jall na mundësoi që ta kryjmë një obligim i cili është një nga shtyllat e Islamit, ai është agjërimi, e për këtë I takon falënderimi Allahut Azza wa Jall nga fillimi e deri në fund. Ne gjatë 29 ditëve të kalume agjërum bashkarisht, falëm namaz bashkarisht, edhe teraviti falëm bashkarisht, hangrëm iftar bashkarisht, shumë punë i banëm bashkarisht, edhe kjo e boni një kuptim shumë qartë se kur besimtari do me kuptu se me Allahun Azza wa Jall do mu konë mirë, Qatëherë Allahu Azza wa Jall ja mundëson çdo besimtari që me kuptu realitetin se pse realisht ne bashkarisht jena kriju, do me thonë, këtë botë. E ne për gjithë këto adhurime që i kena bo gjatë 30 ditëve, e lusna Allahun Azza wa Jall që Allahu Azza wa Jall të na i kishte pranu. Dashur vëllezër besimtar, Sot mendoj që tema ma adekuate edhe tema ma e duhur që mundet me trajtu një hoxhë mbas një mujit kaq të madhërishëm, mbas një muji që sot me fol për mërzi është e ndalume sheriatikisht. Sot me fol për diçka që ty ta prish disponimin këtë ditë Bajramit, automatikisht ndalohet prej Allahut se ne kena festë, se 30 ditë, 29 ditë kena sakrifiku për Allah. Po unë këtë ditë do të flasim me një temë e cila ka të boje çka pas Ramazanit, si mbas Ramazanit, ai i cili dje deri para se me fal, do me thonë namazin e sabahut u mërzit fort për Ramazanin, do ta shofim se a përnime është mërzit apo veç muhabet e ka bo. Sot do të flasim inshallah për ata të cilët e shofin Ramazanin se unë u mërzita se kaloi, ama pse tash mbas Ramazanit e kam mundësien me fitu hala, nuk e kam shumë gajle. Pika e parë dashur besimtar për me kuptu këtë temë cilën për sot e kemi përzgjedh, është ajeti kuranor ku Allahu Azza wa Jall thot Kullu men alejha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allahu Azza wa Jall me që këtë ajet kuranor kur na drejtohet, thotë që çdo sen ka me shku, çdo sen ka mu shkatru, e ka me mbet vetëm ftyra e Zotit tonë. Do të mbetet vetëm Allahu Azza wa Jall. O ju musliman, o ju të cilët e doni Allahun Azza wa Jall, që ky ajet na ban me kuptu se Ramazani shkoi. Edhe kjo është detyra e Allahut Azza wa Jall që me sjell një herë në vit Ramazanin, edhe pastaj me marr Ramazanin. Detyra e Allahut Azza wa Jall është që edhe ty me ta dhon jetën, edhe detyra e Allahut Azza wa Jall është që edhe ty me ta marr jetën. Detyra e Allahut Azza wa Jall është që ty me ta dhënë një mundësi për mu përmisu, po detyra e Allahut Azza wa Jall është që me ta dhënë edhe ty një mundësi që mos me mujt ti mu përmisu. Për këtë arsye dashur besimtar, nëse Ramazani neve nuk na e ka bo që ne mu përmisu, atëherë mundësia vështirësohet mbas Ramazanit mu përmisu, ama nuk humbet si mundësi. Allahu Azza wa Jall, edhe nëse nuk t'i ka falë gjynahet në Ramazan, ku unë e lus Allahun për të kundërtën e kësaj që Allahu çdo njanit prej neve t'ia kishte falë gjynahet në Ramazan. Edhe nëse nuk na u kanë falë gjynahet në Ramazan, pasha Allahun e kena mundësien apet me na u falë gjynahet edhe mbas Ramazanit. E dashur vëllezër besimtar, Ramazani qëllimin e parë final atë qershien mbi tortë E kishte një qëllim që çdo njani prej neve mu bo takva. Kur dijetarët e kanë komentu se pse Ramazani e ka qëllimin leallekum tettekun që ju mu bo devotshëm, devotshmërinë kur muslimani e merr Ramazan, a di qysh e përkthejnë dijetarët më ndryshe. Ramazan çdo njani prej neve arrin mu bo i devotshëm. Ama kur ti arrin mu bo i devotshëm, devotshmëria jote ka impakt edhe te shoqëria në përgjithësi. Nuk mundesh ti mu kanë njeri i devotshëm, edhe veprat e tua mu kanë sikur banor i xhehnemit. Nuk mundesh ti që në mujin e Ramazanit me pas fitu xhennetin e Allahut, ndërsa 11 muj tjerë veprat e tua mu kanë si banor i xhehnemit. Nuk shkon kjo llogari në dinin e Allahut Azza wa Jall. E të dashur vëllezër besimtar, te qiky ajet kuranor që e lexum, që Allahu Azza wa Jall thot la'allakum tattaqun, është një thanje interesante e dijetarëve të moçëm që ta le shenjë n'jetën tane. Dijetarët, kur kanë thonë që Allahu Azza wa Jall ka thonë që me arrit devotshmërien, Allahi nuk ka thonë asnjëherë që në Ramazan lip me agjëru veç devotshmit. Po në Ramazan ne lip me luftu me arrit devotshmërien. Ramazani nuk është për ato njerëzit që thojnë unë jam i devotshëm edhe tash pe shtoj dozën e devotshmërisë. Ramazani është për ata njerëz që e kanë hum shpresën tek Allahu Azza wa Jall edhe 29 ditë i kanë mush bateriat që tash 11 muaj tjerë me taku Allahun Azza wa Jall çdo ditë jetës vet sikur që ka jetu në Ramazan me jetu edhe jashtë Ramazanit sikur me qenë Ramazan. E për këtë arsye dashur besimtar, ne kur ndalmi edhe mendojna tash që sot është një Shewal, sot kena hy në muj të ri, sot mbaroi ajo mundësi që ndoshta një vepër e ki bo t'u kanë shumëfishu me qindra e me miliarda herë. Sot e kena një mundësi tjetër. E kena një mundësi që edhe sot mujna me fitu. Ama sot mujna me fitu, ndoshta një me 7, 70, 700, 7000, edhe Allahu Azza wa Jall e di sa. Domethonë, mundësia e artë shkoi. I lumi ai i cili e shfrytëzoi. I lumi ai i cili nuk ke i neglizhum edhe s'ke i shkujdest. Po për edhe atë i cili ka qenë i shkujdest, e kena një përgëzim pejgamberit alejhi salatu selam. Ai i cili nuk u kujdes shumë për Ramazanin, pejgamberi alejhi salatu selam thotë, edhe pishmanllëku, edhe pishmanllëku kur je pishman ti për ndonjë sen, edhe nuk e shpreh me gojë, është një lloj pendimi, edhe ka shpresë edhe për atë i cili nuk e shfrytëzoi Ramazanin maksimum, që Allahu Azza wa Jall m'ia fal gjynahet e tij. E dashur vëllezër besimtar, Është një ngjarje në kohën e pejgamberit alejhi salatu selam për me kuptu ne sot hala ma drejt këtë temë që kina m'i trajtu disa pika derisa të vjen koha për me fal Fitër Bajramin. Ka qenë një gruje në kohën e pejgamberit alejhi salatu selam e cila i ka pa dy durt e veta me dy krabza. E dini çka janë krabza? Ato që kepin edhe që lidhin penin njani me tjetrin. Thotë edhe një gruje, natën, në errësirë, thotë nuk kishte dritë, mur me bo një bluzën e vet. Edhe tu e kep bluzën e vet, tu e bo bluzën e vet, e përfundon. Edhe në moment, kur çohet në sabah, e sheh që bluzën e vet s'e ka bo mirë. Edhe ja nis me tërheq penin. Kini pa bluzës kur ja tërheq penin, kadal kadale zbërthehet edhe prishet krejt bluza. Çka i bje që kjo ngjarje në kohën e pejgamberit alejhi salatu selam dashur besimtar. Nëse ne kena agjëru, i bje që mos ta ngrefna penin që punët e tona m'i rrzu. Nëse ne jena pendu, mos ta ngrefna penin, cilin mundet me na i prish veprat e tona. Nëse ne jena pendu, edhe kina vepru, mos të veprojna të kundërtën e asaj që Allahi na ka urdhnu. Që kjo ngjarje në kohën e pejgamberit alejhi salatu selam, me që këtë plakën që ka dash me durt e veta me bo diçka, e pastaj edhe me durt e veta e prishi, kjo i bje që çdo musliman me durt e veta mundet me bo shumë punë të mira, ama edhe me durt e veta mundet m'i prish shumë punë të veta. Për këtë arsye dashur besimtar, ne sot e mësojna që Ramazani na ka mësu që veprat e tona që i kena bo 29 ditë, mos m'i prish me ditën e parë. Allahu Azza wa Jall, sot shejtanve ua zgjidhi durt. Inshallah nuk na i ka zgjidh edhe durt e tona për me vepru punë të këqija. Nëse Allahu Azza wa Jall sot i ka hap dyert e xhehenemit, inshallah për neve gjithmonë janë mbyllta dyert e xhehenemit. Për këtë arsye dashur besimtar, ne me durt e tona nuk guxojna me prish atë cilën e ndërtum 29 ditë. Inshallah nuk kena ndërtu një kullë prej letre, prej kartoni që pak me livrit na prishet. E inshallah e kena ndërtu një kullë që fortif fortifikatat ma të mdhoja, fortunat ma të mdhoja me ardhë nuk munden as me livrit e leje mo me rrzu. E dashur vëllezër besimtar, devotshmëria. që Allahu Azza wa Jall na e kërkoi neve që me arrit në Ramazan, i bje që nëse e përkthejna drejt është me jetu ti jashtë Ramazanit, qysh ki jetue në Ramazan. Nëse në Ramazan nuk e ki thy urdhnin e Allahut se e marr një shembull thjesht për ta kuptu. A quhet Ramazan agjërim nëse ne e nisna agjërimin me imsakin edhe e prishna n'ikindi? Jo valla të prishet Ramazani. Një minut para iftarit me hangë e me pi ti e ki prish agjërimin edhe lip me kompenzu qatë ditë edhe m'u pendu te Allahu Azza wa Jall. Shka i bje që kjo me përkthy drejt? Devotshmëri i bje që ti nëse e ki kuptu në Ramazan se lip m'i plotësu punët e tua tamam i bo, kjo i bje që ti në dinin e Allahut ki hi me të dy komt. Nuk ki hi në dinin e Allahut që pak po hi sot një muj musliman, 11 muj shejtan. Nuk e do Allahu Azza wa Jall këtë kategori të njerëzve. Edhe assesi nuk e do këtë kategori të besimtarëve. Për këtë arsye, ne mësojna që devotshmërinë që arritëm, vallahi nuk ka ma krenari se me arrit njeri devotshmëri. Njerëzit ma të mirë që i mba kjo tokë, edhe hatri i qëtyve njerëzve që na mba kjo tokë, është si rezultat që ka njerëzit devotshëm mesin tonë. E për këtë arsye dashur vëllezër besimtar, ne kuptojna që që kjo devotshmëri që arritëm Ramazan, lip me na shërby tan vitin ton deri në Ramazanin tjetër. Inshallah i kena mush batariat plot e për plot që mos me na lishu bateria rrugës. Mos m'u bo si ai telefoni që 3 herë, 5 herë, 10 herë në ditë e mbush edhe s'ta ma baterinë. Po inshallah janë bateriat e tona që na mbajnë deri ditën që Allahu Azza wa Jall nëse na ka dhënë ymër edhe me mbri edhe një Ramazan tjetër. E dashur vëllezër besimtar. Daudi alayhis salam, një pejgamber i madh i Zotit, iu lut Allahut Azza wa Jall me një lutje shumë interesante. Që si lutje lip me bo baba për të birin e vet, që si lutje lip me bo dosti për dostin e vet, që si lutje lip me bo kojshia për kojshien e vet, që si lutje kina nevoj shpesh herë me bo. Davudi alayhi salatu selam iu lut Allahut Azza wa Jall për djalin e vet ku i tha O Allah, bëje të mirë dhe pranoje nga të mirët djalin tim Sulejmanin. Shumë interesante është lutja, po hala ma interesante është qysh ja kthejti Allahu Azza wa Jall. Kshyrne Rabbul Alemini me një ajet kuranor, me një fjali thjesht qysh ja kthen një pejgamberit madh Zotit. Kjo nuk është veç për pejgamberin e madh Zotit. Kjo përkthehet totalisht për mua dhe për ty sot. Allahu Azza wa Jall ja kthejti Daud alayhis salam ku i tha Kina me bo të mirë, nëse edhe ai është i mirë, qysh je ti. A dini qysh i bje kjo dashur besimtar? Allahu Azza wa Jall, çdo njanit prej muslimanve që kina dal prej Ramazanit, po na thot drejt, Une kam me ta dhonë të mirën çdo njanit prej neve, nëse ki mu kan i mirë, qysh ishe në Ramazan edhe jashtë Ramazanit. Nëse ishe i mirë Ramazan, ishe i vetëpërmbajtëm Ramazan, e ulshe nervozën tonë në Ramazan, e mshelshe telefonin tanë karshi harameve në Ramazan, e adhurojshe Zotin tanë si Ramazan, une kam me ta dhonë bereqetin, qysh ta dhashë Ramazan. Une kam me ta dhonë xhennetin, qysh ta dhashë Ramazan. Allahu Azza wa Jall, qështu po na garanton se ka me na dhonë, ama me një kusht, nëse jena të sinqert, qysh ishmi të sinqert në Ramazan. Për këtë arsye dashur besimtar, kjo është ajo duaja që e boni Daudi alayhi salatu wassalam për të birin e tij. I dashur vëlla, i dashur o haxhi, i dashur edhe ti i ri që ndoshta që kjo ligjërat shumë mirë s'i ke kuptu. A dini çka i bje ai hadithi i pejgamberit alayhi salatu wasalam që tash hin funksion, tash e kuptojna ma leht. Tash ndoshta jena kthjell. Tash ndoshta nuk e kena ran me kuptu. Kur Allahu Azza wa Jall nëpërmjet Resulullahit alayhi salatu wasalam garantoi që çdo natë mundet me na i hek emrat e tonë prej listës xhenemlive edhe me na bo banor xhenetit, a di çka i bje sot tamam qëtu? Pasha Allahin, pasha Rabbul Aleminin, pasha atë i cili na ka kriju çdo njanit prej neve. Nëse Allahi neve qëtu, në xhami,. Na e ka pranu agjërimin, çdo njani prej neve jena qëtu në xhami si banorë xhennetit. Mes neve edhe xhennetit është veç vdekja jonë. Veç dohet me vdek ne që Allahi me na e dhonë xhennetin. A e kuptoni çfarë Zoti kena ne? Për këtë arsye, shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, mas Ramazanit nuk kishin gajle shumë dynjajës. E kishin veç një gajle. 6 muj mbas Ramazanit e banin një dua që sot ne, prej sot, lyp me ja nis me bo qëkëtë dua. O Allah, pranoje prej nesh agjërimin e mujit Ramazanit. Me ta pranu Allahi i bje që xhennetin ta ka dhonë. E për këtë arsye dashur besimtar, mos u bani neglizhent tash mbas Ramazanit. Kërkonja Allahut me lutjet e juve që Allahi azze ue xhel çdo njanit e çdo njanës prej neve me na e pranu agjërimin se kur të pranohet agjërimi përkthehet ndryshe barazi i bje që xhennetin e ki fitu. E dashur vëllezër besimtar, kisha dasht te qikjo pikë Që kena me tregu një ngjarje që mu shumë vy n'jetën teme. Vallahi edhe juve kam ju vyt shumë n'jetën e juve. Që kjo ngjarje e një dijetarit shqiptar që ka jetue në vitet e nandheta në Sirinë e sotme, në Damaskin e sotëm, Ai dijetar është Abdul Kader Arnauti, një prej dijetarëve që sot e sot në ditë Bajramit jena t'ja përmend emrin. Nuk ka punë e lehtë me ta përmend emrin njerëzit. Vallahi billahi nuk të përmendet emri veç se ti me Allahun azze ue xhel i ki raportet ma s'mirti. Ndëgjone qëkëtë ngjarje të këtij dijetarit të madh me veshët e zemrës. Mos e ngoni qëkëtë ngjarje me veshët e kryes t'juve. Një ditë, ky dijetar i madh shqiptar, Abdulkader Arnauti hin n'shpijën e vet në Damask, edhe e sheh nanën e vet tu kajtë. Edhe i afrohet nanës vet edhe i thot, oj nana jeme, pse je tu kajtë? Në moment, nana vet i thot, më ka marrë shumë malli për motrën teme. Edhe shehi i nderuar në këtë rast, nuk ban kurgjo, veç se i thot nanës vet, thot, oj nana jeme, kam me shku unë për një seminar 3-4 ditë, kthehna inshallah. Kam me shku me marrë dije dikun, dijetarët janë të etur mas dijes. Edhe Shejh Abdulkader Arnauti shkon vendlindjen e vet, kthehet në Kosovën e dashur. Realisht shkon në Prishtinë. Edhe shkon te tezja vet, te motra e nonës vet. Edhe kur hin aty, gëzohen, domethonë djemtë e tezës vet, thot unë kam me nejt te ju një natë me një kusht. Thot çka është kushti? Thot kushti është nëse ju ma lini nanën e juve me ardhë me mu në Damask. Edhe këto ja pranojnë kushtin i thojnë merre nanën tonë. Qëndron një natë Abdulkader Arnauti, Allahi na bashkoftë n'xhennetet e tij me atë, edhe kthehet në Damask. Kur kthehet në Damask, hyn n'shpijën e vet, edhe nanës vet, ja tregon se qe tezën, ta pruna motrën tane, erdh motra jote. Edhe kur nanës ja plotëson një dëshirë, në qatë gëzimin e madh, nana e ban një dua. Mbane men dashur besimtar, nga duat e vetme që s'i refuzon Allahu Azze ue Xhel, në momentin e parë e pranon, është duaja e prindit, kur e ban për evladin e vet. Duan cilën e ban nana vet, për djalin e vet, për dijetarin e madh, i thot, Allahu e boft që emri jot kurrë mos të harrohet. O ju musliman, o ju të cilët e doni Allahun Azze ue Xhel, mos me t'u harru emri punën ma të madhe e ban n'jetën tane. Ama ka dallim mos me t'u harru emri për të keqe, edhe ka dallim mos me t'u harru emri për të mirë. Abdulkader Arnauti, dijetar i kohës tonë, nuk i harrohet emri se në qindra libra të hadithave transmetohet dhe komentohet emri i tij. Ai ka punu shumë me sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Edhe kjo ja boni atij që duaja e nonës vet m'u pranu, edhe emri atij sot në xhaminë e Seravës, në xhaminë e Haxhi Muhidinit, m'u përmend ditën e Bajramit. E kuptoni dashur besimtar se kur ti e kupton Ramazanin, se emri jot mundet mos m'u harru asnjëherë. Ama nuk është shumë me rëndësi emri jot mos m'u harru në këtë botë. Shumë është me rëndësi emri jot mos m'u harru asnjëherë në regjistrin e melaqeve. Për këtë arsye, ta shtrëngojna izarin, ta shtrëngojna kaishin edhe pas Ramazanit. Me bo punë tona që mos me na u harru emri jonë. E dashtë Allahu që emri im, emri juve, asnjëherë mos të harrohet veç për veprat mira, ja Rabbi. E dashur vëllezër besimtar. Allahu Azza wa Jall kur na mëson për jetën Allahu Azza wa Jall disa ajete kuranore kur drejtohet për jetën qëllimin e ka për jetën e ahiretit se jetën e kësaj bote e dini që e ka përshkrujt Allahu Azza wa Jall në shumë ajete kuranore e ka përshkrujt wa mel hajatu dunja illa metaul gurur Jeta e kësaj bote është veç një përjetim. Jeta e kësaj bote është veç kaluse dhe jeta e kësaj bote është një qëndresë që e fiton xhennetin dhe shkon te Allahu Azza wa Jall. Jeta e ahiretit është ajo jetë që ne lim me punu. I mençur shumë është ai njeri. I mençur shumë është ai musliman që nuk e harron Allahun Azza wa Jall për ta ndërtu jetën e pafundme. Jetën e ahiretit që e ka fillimin e vet edhe kurrë s'e ka mbarimin e vet. Për këtë arsye dashur besimtar, ne sot jena në ditë gëzimi, po ne edhe në ditë gëzimi e kujtojna Allahun Azza wa Jall dhe jena falemnderues që na e ka mundësu Allahu Azza wa Jall që me mujt me punu për jetën e pafundme që dashte apo s'dashte çdo njani prej neve atje një ditë kena me shku. Është edhe një ngjarje tjetër që ndërlidhet edhe që kjo ngjarje prej nesër mundet me hi në funksion se sot e keni stërmbush xhaminë edhe elhamdulillah që i mbushni safat e shpijës të Allahit Allahu Azza wa Jall asnjë xhami mos e lasht me safat zbrast ja Rabbi një djalë i ri mbas Ramazanit disa ditë Vjen me një xhami edhe e sheh një plak edhe disa xhematli, 10-15 xhematli. Edhe ky i riu shkon i thot, ky djali i ri shkon i thot haxhijës, o haxhi, ku janë be na o haxhi, ku janë be xhemati i teravive? Edhe haxhia, që në haxhilerët e tonë janë njerëz shumë të meçëm. Ndoshta haxhilerët e tonë nuk kanë lexu shumë. Ndoshta s'e kanë dijen tonë. Veç haxhilerët e kanë fitu dinarin hallall, e kanë dasht Allahin, haramin s'e kanë dasht, Allahi ta jep mençurinë e dijetarëve. Edhe në moment, ky haxhia ia kthen me një përgjigje që fort dhem zemër, vallahi. E di qatë shumë dhem sa, ndoshta që kjo dhimt, sot ka me na shnosh pak. Haxhia i thot, thot, ata që për Zot e kishin Ramazanin, thot, ata shkun, a ata të cilët e besojnë Allahun, se ishte Zoti i Ramazanit, qetu në xhami ki. O ju musliman, Allahu Azza wa Jall nuk mbaron me mbarimin e Ramazanit. Allahu Azza wa Jall është po i njëjti me mëshirën e vet edhe mbas Ramazanit. Allahu Azza wa Jall kërkon prej neve që edhe mas Ramazanit ne m'i mush xhamijat. Allahu Azza wa Jall kërkon prej neve që namaz sabahit m'i stërmbush xhamijat. Nuk vjen suksesi i muslimanëve Asnjëherë, përderisa nuk kena xhemat qysh kena në xhuma namaz sabahit. Nëse e dojna suksesin e jetës tonë, nëse e dojna suksesin e Allahut Azza wa Jall, prej sot, në këtë ditë bajramit, përbetoju Allahut, përbetoju në veten tane që kemi thanë, o Allah, nga që kjo ngjarje e qëti djali të ri, me që këtë plakin, ta jap besën, prej sot, Ndoshta ditë për ditë s'ka me mujtë, ama s'paku n'javë, 80% javës, namaz sabahit në xhami ka me dalë. Jepja besën Allahut. Jepja besën Allahut nëse je tu dasht me dëshmu, se Allahu Azza wa Jall agjërimin ta ka pranu. Jepja besën Allahut nëse je burrë me shumë rrëja. Nëse je burrë që i thua Allahut Azza wa Jall, sot në ditë Bajrami që shejtanët janë liru, unë në ditën e parë shejtanit kamën kam ja thy. Kam ja dhon besën Allahut që prej sot. Namazin me xhemat, s'kam e kqyr që dashta apo s'dashta, po kam ja bo obligim vetes që dit për dit në xhami kam me ardhë. E dashur vëllezër besimtar, shumë njerëz janë të famshëm në tokë, që e njeh krejt dunjaja. Ama në qiell, te melaqet, edhe te Rabbul Alemini, janë zero të njofshëm. Ramazani na ka mësu që ne dojna me kanë të njofshëm te Allahu Azza wa Jall. Ne gajle s'e kina, a na njeh xhemati, a na njeh umeti a s'na njeh. Ne gajle e kina me na njoft libri, regjistri i Allahut Azza wa Jall. E për këtë arsye, nëse e kuptojna se Ramazani na e ka forcu emrin tonë, na e ka shtu autoritetin tonë, na e ka shtu famën tonë, Se me ta shtu Allahu Azza wa Jall famën ditë gjykimit, i bje që emri jot është përmen prej Allahut Azza wa Jall, tek veshët e melaqeve, dhe e kanë dëgju melaqet dhe janë urdhnu me ndëgju emrin tan, edhe me dasht emrin tan, e me dasht ty, e kjo i bje që ti e ki arrit autoritetin te melaqet, e nëse e ki arrit autoritetin te melaqet, vdekja veç ato do prej xhennetit të Allahut Azza wa Jall. E dashur vëllezër besimtar, ne sot tash lyp me ja bo një pyetje vetes sinqerisht, çka mbas Ramazanit? Çka mbas Ramazanit? Shkoi Ramazani, elhamdulillah që e shijum Ramazanin. O Allah na i mundëso që edhe qindra Ramazane tjerë me arrit. E nëse nuk i arrina as Ramazanin tjetër, dashtë Allahu që qiky Ramazan të na e kishte shënu emrin tonë listën e xhenetlive. E dashur vëllezër besimtar, Kur e lexojshmi ne hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, që në Ramazan janë çel dyert e xhennetit, janë mshel dyert e xhehenemit, edhe janë prangos shejtant, ne sot që këtë hadith e lajna, prej qëtij hadithit veç një mësim e nxjerrna. Mësimin cilën e nxjerrna prej qëtij hadithit është që Ramazani a ta ka drejtu rrugën drejt xhennetit. A di sa është interesant me kuptu një sen? Për me dasht me shku me një vend caktum, e ki navigacionin, e qel telefonin në Google Maps, e kërkon filan vendin, shkon filan vendin, edhe ta tregon 2-3 opsione prej ka munesh me shku. Për me dasht me shku në xhennet, veç dini i Allahut, Kur'ani, Sunneti, Ixhmaja, fjalët e dijetarëve ta tregojnë rrugën drejt xhennetit. E neve, elhamdulillah, Ramazani na ka kthy ka kibla. Ramazani na ka kthy ka ajo që Allahu Azza wa Jall është i kënaqt, prej neve kërkohet që veç me rrugëtu në këtë rrugë që në ditën e fundit jetës tonë ta thojna fjalën e fundit me shehadet edhe ta dina që Allahu Azza wa Jall na ka drejtu xhenazën tonë, trupin tonë për ku? Për në xhennetin e Allahut Azza wa Jall. E dashur vëllezër besimtar. Kjo ishte ajo pika që ndoshta ne e kuptojmë ma ndryshe. Tash fillojmë mi tregu pak ma detajisht disa sene që koha shkon qaq shpejt që vallai metin hoxhallar ca herë pikat e para. Unë kisha dash shkurtimisht disa pika mi tregu që për me kuptu kështu sinqerisht drejt me kuptu. E para është mbas Ramazanit çdo njani prej neve lip me pa qëndrueshmëri në adhurime. Kështu çka thot Allahu Azza wa Jall. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Adhuroje Zotin tan derisa të vjen bindja, ajo bindje që kur të vjene, ajo përkthehet në vdekjen tane. Adhuroje Allahun Azza wa Jall deri në ditën që të vjen vdekja jote, se nuk mbaroi Allahu Azza wa Jall me shkuarjen e Ramazanit. E dyta, pranimi edhe refuzimi. Dashur vëllezër besimtar, Ibn Batali një dietar i madh për qëkëtë pikë që e përmendëm pranimi edhe refuzimi i bje që Treguesi që e tregon për pranimin e një adhurimi është që ai me domosdoshmëri lip me vazhdu edhe mbas tij. Për shembull, çdo njani që tu jena të interesu me ditë një mesele sot. Nuk besoj që ai i cili ka pak sinqeritet në veten e vet edhe në zemrën e vet, nuk do me ditë që këtë pyetje edhe që këtë përgjigje. A të intereson o haxhi, o ti xhematli, a ta ka pranu Allahu Azza wa Jall agjerimin? Vallahi, billahi, e tallahi, që ky ajet kuranor, ta ban me kuptu 100% a t'u ka pranu agjërimi. 100% te Allahu Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall thot, wa habbeba ilejkumul imana, wa karraha ilejkumul kufra, wal fusuka, wal isjan. Allahu Azza wa Jall thot, A ja keni nis me dasht punën e mirë ma shumë? A ja ki nis me dasht namazin n'xhami ma shumë? A ja ka nis me të ardhë gërdi pi gjunaheve? A ja ka nis me të ardhë gërdi prej mosbesimit edhe punëve të këqija? Nëse ja ki nis mi dasht punët e mira ma shumë, i ti bo me shumë qef, nuk i ti bo pi zori, nuk i ti bo që e fala namazin mu rahatu prej namazi, po e falna namazin mu rahatu në namaz, nëse ja ki nis me gjithë qef me ardhë në xhami, me gjithë qef me ndihmu dikujt, që kjo është ai tregusi kryesor që ta tregon sot që ti me Ramazanin i ki punët shumë mirë. Ramazani ka shku te Allahu dhe ka dëshmu për ty shumë mirë. E nëse mbas Ramazanit të vështirësohet edhe hiç s'i tu dasht me falë namazin, një pikëpyetje e madhe është te Allahu se qaj Ramazan a ka me dëshmu për të mirën tënde te Allahu Azza wa Jall. E dashur vëllezër besimtar, e treta është zemra jote nuk lip mu kanë shumë rahat. Vallahi këtë e tham me një përgjegjësi të madhe para Allahut Azza wa Jall, duke u bazu në ajetet kuranore që edhe gruaja e pejgamberit alayhi salatu wasalam Aisha radiallahu anha nuk ishte rahat prej këtij ajeti. Allahu Azza wa Jall thot: Dhe që kur ata japin zeqatin ose me një ajet tjetër Allahu Azza wa Jall thot: Kur japin ata që japin, në këtë rast është për sadakajën, zemrat e tyre i kanë plot frikë. Ne sot jena shumë rahat. Ne jena rahat edhe mendojna që Allahu Azza wa Jall çdo namazin ton, çdo zeqatin ton, sadakajën ton, agjërimin ton, 100% e kanë pranu. Për qëkëtë ajet kuranor, shkoi gruja pejgamberit alayhi salatu wasalam te Resulullahi alayhi salatu wasalam dhe i tha: "Ja Rasulullah, që ky ajet kuranor a është për ato musliman që bojnë zina e vjedhina?" Jo, jo, tha që ky ajet kuranor është për ata të cilët falin namaz, japin zeqat, japin sadaka, e adhurojnë Allahun edhe tutën shumë. A di pse tutmi ne? Se mos mu pas tut dashur besimtar ne s'ishmi lut te Allahu Azza wa Jall që Allahu me na i pranu veprat tona. Allahu e ka lënë që zemra e besimtarit mu tut për një qëllim që me kërku prej Allahut që qët adhurim që e ki bo, qat paramendone me kuptu ma drejt këtë mesele i bje që kur falësh ti namaz ose kur jep ti zeqat ose kur jep sadaka, kur jep dikujt ki qef bohet pak zemra mal me ta përmen ai me thonë faleminderit që ma dhave. Ose për shembull, kur falësh namaz, namaz sabahit, edhe të sheh një xhematli, edhe ditë për ditë thot, mashallah, ditë për ditë po falësh, ti qitu pak të livrit e keni po, të livrit, Allah Azza wa Jall e ka bo. Me pastru që ketë syefaqësi, edhe që ketë munafikllëk që mundet me të ardhë prej shejtanit, Allahu Azza wa Jall prej çdo njanit prej neve kërkon vazhdimisht me bo dua që mu pranu veprat e tona. E katërta, Pejgamberi alejhi salatu selam po thot, mos u ba si filani. Transmetohet prej Abdullah ibn Amrit se Muhamedi alejhi salatu selam ka thonë, mos u ban si filani i cili ngrihej, u çonte për namaz nate e më pas e braktisi atë, e la namazin e natës. Në dhjetënatëshin e fundit, i stërmbushmi xhamiat edhe për teravia, edhe për namaz nate. Pejgamberi alejhi salatu selam, sikur me pas ditë që ka me ardhë një kohë që ne kina mi stërmbu xhamiat, ama masanena deri Ramazanin e ardhshëm, asnjëherë nuk falë namaz nate. Pejgamberi alejhi salatu selam po thot, mos u ban si filani, i cili falte namaz nate, e masanej e braktisi atë. Qysh mujna me përkthy ne që këtë hadith pejgamberit alejhi salatu selam për sot, sot ne jetojna, jeta vazhdon, Ramazani shkoi ama ne jetojna, Ramazani shkoi ama Allahu Azza wa Jall, ende është ai i cili ishte në Ramazan. Qysh mujna me përkthy që këtë? Kjo i bje që mos u ban si filani, i cili e boni një hatme në Ramazan, ama 11 muj tjera, 10 faqe Kuran s'i lexon. Mos u ban si filani i cili U falte pesë kohë namaz në xhami, në Ramazan, a jashtë Ramazanit, jashtë xhumas, sytë s'ia sheh në xhami. Mos u ban si filani i cili jepte sadaka në Ramazan, e jashtë Ramazanit i refuzon fukarat me ashpërsinë më të madhe. Mos u ban si filani i cili kur e ndihmonte dikan në Ramazan, ju gëzonte zemra, ndërsa jashtë Ramazanit Kur e ndihmon dikan, i prishet zemra. Mos u ban sikur qiky filani. E këto janë ato mesazhe që pejgamberi alayhi salatu selam na jep vazhdimisht, na jep ditë për ditë që jeta jonë me qenë e kompletume para Allahut azza wa jall. E dashur vëllezër besimtar. Çka na mësoi Ramazani? Për shembull, ne mujna me kuptu një sen interesant. Ramazani, çdo njanit prej neve, ja ka lon një emanet. Ai i cili e tradhton emanetin e Ramazanit, ai është tradhtar i Ramazanit. A dini cili është amaneti i Ramazanit për çdo njanin prej neve? Me jau thonë këtu troç. Ramazani, çdo njanit prej neve, natën e fundit, i ka thonë sinqerisht. I ka thonë deri në Ramazanin e ardhshëm, po ta la ni punë. Edhe po ta la ni amanet. Amaneti i Ramazanit për çdo njani prej neve është zgjedhe një punë, cilën dush punë, cilën dush vepër tanën, cilën dush cilësi tanën. Për shembull, je tip që shan vazhdimisht. Je tip që nervozohesh shpejt. Je tip që nuk ju jep selam kojshive. Je tip që ki bo do punë të këqija. Krejt bojna punë të këqija. Krejt bojna gjynahe. Nuk jena melaqe. Amaneti i Ramazanit është që zgjedhe cilën dush punë. Një vepër tanën, një cilësi tanën, edhe jepma fjalën që qëkëtë cilësi gjatë 11 mujve të keqe që e ki veç njanën, ndryshoje e kur të vij unë apet, mos ta kish qatë cilësi që të më takojsh që ta fitojsh shpërblimin e Allahut. Sot, meselja e dytë, të parën e thamë, e dyta është që me kuptu çdo njani prej neve që shumë sinqerisht, prej sot, përveshi krahët, edhe nëse je gojën e ki të pisaft me të shajtme, epja besën Ramazanit, edhe epja besën Allahut që deri në Ramazanin e ardhshëm, kurrë s'ki me shajt. Nëse nuk ju jep selam kojshive, banu prej atyre i cili edhe nëse je i idhnu me naj kojshi, jepi selam. Nëse me dikan i ki punë të keq, jepja besën Ramazanit që shkoj te Allahu Azza wa Jall që unë e kam me ndryshu edhe në Ramazanin e ardhshëm, o ti misafir i Allahut kur të vish, nuk ki me m'gjetë me qatë cilësi që më gjete këtë Ramazan që ishim. E dashur vëllezër besimtar, Ramazani A të ka mësu, sinqerisht, ama sinqerisht, të bohesh i sinqert. A dini kur bohet njeri i sinqert? Në dy raste. Nja kur është në gjumë, edhe çohet i jerm, vete shka dush të kallzon, edhe e dyta, kur i çon durt, edhe i kallzon Allahut Azza wa Jall. E unë po ja u shtoj edhe një cilësi tjetër. E treta është m'i fol vetes. Banu i sinqert. A të ka ndryshu Ramazani që mos m'u lishu shumë mas dunjajës, po shumë m'u lishu mas ahiretit. Për shembull, shka banëm ne në Ramazan, krejt punët i drejtojshmi që me hangë iftarin bashkarisht me familjen. Krejt punët i drejtojshmi që mos me na ik namazi i natës, Mos me na ik namazi i teravive. Ramazani na mësoi që pak ma tepër ka ahireti, pak ma tepër, mos u fokuso shumë këtu. Këtu kina me kapërci se jeta e kësaj bote është sikur 1000 kilometra. 999 janë në ahiret e kilometri i parë është në dunja. Nuk është fort i mençëm qaj njeri që krejt investimin e jetës vet e jep te qiky kilometri i parë, po i mençëm është ai besimtar i cili punon vazhdimisht për me ndërtu xhenetin e vet hala para se me shku te xheneti i vet. E dashur vëllezër besimtar, a të ka mësu Ramazani A të ka mësu Ramazani që do gjynahe që janë tu ta zonë frymën. Për shembull, telefoni jonë shpesh herë na e ze frymën. Telefoni jonë bohet shpesh herë shkaktar që ne me sytë tonë kqyr në haram, edhe në momentin kur kqyr në haram, Allahu Azza wa Jall na e ze bereqetin, na e humb bereqetin. Kur kqyrna në haram, edhe kur bojna diçka haram, t'zihet fryma. Vallahi, me ta ngjit dikush për fyti, edhe me të kap për fyti, me krejt takatin tanë sa kije, e largon, e fug. A do dosh me ta marrë shpirtin? E ta dini dashur besimtar, shpirtin e imanit tanë, çdo ditë a tu ta zonë gjynahi jot. Për këtë arsye, pak ma tepër të japna fuqi që që këtë shejtanin e çdo gjynah që janë tu na e zonë frymën, t'ju mshojna pak ma fort. Edhe jashtë Ramazanit. Le të jetë kjo shkolla që Ramazani na mësoi që mëkatit, gjynahit, qasaj që o tu na e zonë frymën ditë për ditë, m'ja hek litarin edhe me mujt m'u liru edhe me marrë frymëmarrje ma letë imani edhe besimi jonë. E dashur vëllezër besimtar, Ramazani, a na ka mësu për shembull, me pa disa prioritete ma tepër. E para, çdo njani prej juve qëtu që jeni, Në përjashtim fëmijët që janë më të vogli, shumica prej juve punoni, çoni në 8 në sabah, deri në 5 ditës, dikush bile ma dy puna, për çka? Për çka bën? Për me ushqy familjen e vet. Edhe kjo është një punë shumë e mirë. Allah i shpërbleftë krejt ata të cilët mundohen për me fitu dinarin halal. Ama, çdo një njeri prioritete ka n'jetë. E para paret, e dyta kerret, e treta shpia, e katërta familja. Ramazani na mësoi neve që prioritet shumë të madh kush lyp me pat? Prioritet të madh lyp me pat shumë namazi jot. Prioritet të madh lyp me pat bamirësia karshi babës edhe nanës. Prioritet lyp me patën respektimi i njerëzve. Domethonë prioritete, prioritete që me mujt me mësu çdo njani prej neve se qysh ne me mujt m'i rendit prioritetet e tona në jetën tonë. E dashur vëllezër besimtar, Ramazani na ka mësu që këtë pikë ma s'mirti. Jashta krejt pikave që i thamë që këtë pikë na ka mësu ma s'mirti. A të ka mësu Ramazani se në fe lyp me hy komplet. Vallahi, billahi, tallahi, po përbetona në Allahun Azza wa Jall tre herë. Nuk është fort musliman i mirë ai i cili një muj Ramazan është melaqe, ama 11 muj tjera është ushtar i shejtanit. Vallahi nuk a musliman shumë i mirë qaj i cili ni muj Ramazan në saf të parë e shofna non stop qëtu në saf të parë me neve hoxhallarëve ama 11 muj tjera veprat i ka sikur banori i xhenemit diçka qëtu s'a tu shku dikun qëtu janë këput kabllot nuk a tu dalë një farë drite lyp m'i ngjit mirë kabllat dashur besimtar Allahu azza wa jall thot me një ajet kuranor udkhulu fi silmi kafa hyni në fe komplet A ka hy ndonjani prej juve qëtu në xhami, një njanën kamë e ka qëtu në xhami, njanën kamë e ka te shpia vet. A ka ndonjani qëtu? Jo vallahi, çdo njani prej juve qëtu jeni me të dy kamët. Çdo njani prej juve qëtu jeni me të dy kamët, qëtu në xhami jeni. E për këtë arsye dashur besimtar, Allahu Azza wa Jall me Ramazanin na mësoi që ne një muj musliman e mas 11 mujve lyp me qenë hala ma tepër musliman. E dashur vëllezër besimtar, a ke arrit në Ramazan me kuptu se kush do ma s'shumti? A keni arrit? Në Ramazan a keni arrit me ditë se kush do ma s'shumti n'jetë? Për shembull, mendoni një babë e ka fëmijën e vet në dorë, e ma fëmijën e vet. Baba e do fëmijën ma s'shumti pi krejtve. Edhe është tu ecë te do shkallë baba me fëmijën. Edhe në moment i rrëshqet kama babës, edhe rrëzohet. Kur rrëzohet baba, për kan kujdeset ma s'shumti? A për fëmijën, a për veten? Për kan kujdeset? Për fëmijën. Mos të vrahet fëmija. Çka i bje kjo? Kjo i bje që Allah, domethonë, baba e do shumë fëmijën e vet. Edhe nana normal, e do shumë fëmijën e vet. E kush do ma shumë se nana jote, baba jot? Ramazani na mësoi që ma shumë se nana jeme edhe baba jem që është prezent në xhami, më do Zoti jem. Për këtë arsye dashur besimtar, nëse Zoti ju do qekaq shumë, dune edhe ju Zotin e juve. E dashur vëllezër besimtar, edhe dy pika të fundit edhe inshallah e përfundojmë këtë ligjëratë dhe pastaj kena namazin e Bajramit. A e keni kuptuar në Ramazan se asnjë sen nuk a e jotja? Për shembull, kena e marrë një ngjarje shumë të thjeshtë, që çdo njani e kupton shumë lehtë. Shkon me ble një kerr, çdo njani prej neve punon me mbledh do pare me ble një kerr. Elhamdulillah që Allahu azza wa jall na e ka lehtësu. Shkon me ble një kerr, edhe e pazarit kerrin, qekaq, qekaq, dakordohesh edhe e blen kerrin. Elhamdulillah, Allahu ta ka mundësu me ble kerrin. Edhe shkoni te notari, Kur shkoni te notari, shkoni në notar, edhe çka bani? Thu, bani marrëveshje për me ta qit emrin përmi ty, apo? Domethonë, e ka për shembull filani Hysen emrin, ja qet Hasanit kerrin, në emër të Hasanit. Edhe masi ta qet, e, domethonë, kerrin në emrin tan, ti ja jep paret, thu faleminderit, Allahu të shpërbleft. Ama sa ja jep paret, ai ta ban një pyetje. Edhe të thotë, ku ke me shku me këtë kerr? Ço dy, çka tani ti ku shkoj me kerrin tem? Sa kilometre kemi bo me këtë kerr? Pyetje e çuditshme apo? Ej, mos shko kaq ke udha se çkne e kam bo një sudar, e di? S'kam qef me shku me këtë kerr kaq ke udha. Pyetje e çuditshme apo? Allahu azza wa jall me një ajet kuranor thot: Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ta Allahut jena edhe ta Allahu kena m'u kthy. Shumë musliman që këtë ajet kuranor e kuptojnë veç kur vdes dikush. Ky ajet kuranor, a di çka përkthejnë dijetarët? Sidomos Ibn Kajimi, di çka thot? Ibn Kajimi për qëkëtë ajet kuranor thot, edhe qëkëtë teshën tane, qëto teshat e bukura që i ke vesh në Bajram, që ftyrat janë tu u shkëlqy, ftyrën e juve, as qëto teshat s'janë t'juvet. Domethonë, çdo seni i përket Allahut azza wa xhel. Ne hajna bukë. Për me na majt trupin n'kamë që me adhuru Allahun. Ne pina ujë që mos me na u tha fyti, që mos me mujt me përmend Allahun, po pina ujë me përmend Allahun. Ne bojna gjumë që kur çohmi n'sabah me adhuru Allahun. Ne krejt punët i bojna për me adhuru Allahun Azze ue Xhel. E dashur vëllezër besimtar, pika e fundit që dua ta foli me juve sot është që mbas Ramazanit, a e dini pse ndryshojnë shumë njerëzi? Që kjo meselja e fundit e kam lanë që këtë për pikë të fundit me juve me diskutu edhe pse ka që kjo tema me fol deri në mas xhumas me ju tregu ders për këtë mesele po që kjo pika e fundit fol qështu. A di pse njerëzit kur dalin prej Ramazanit ndryshojnë totalisht, ama totalisht, zgjidhen, zgjidhen shejtant, ama zgjidhen edhe do njerëzit shejtan. Allahu Azza wa Jall çdo njanit prej neve na e ka kriju egon. A ka ndonjë njeri qëtu pa ego? Pa karakter, e di pa atë krenarien e vet. A ka ndonjë? Thoje, ne të më shajmë këtë, ne të pështin këtë musmani. Jo, valla, me të këshyrë shtrem të potanine, jo najsen tjetër. Do me thonë, çdo njani prej neve kena ego. Ego jonë, karakteri jonë që e kena, kur dali jashtë Ramazanit, Jashtë Ramazanit zgjidhet shejtani. Kur bashkohet ego, krenaria e njerit, edhe shejtani, pasha Allahun edhe shejtanit ia shkojnë vepra. Për këtë arsye dashur besimtar, Ramazani na mësoi që shejtanit m'ia bo sa ma larg. Ik ik ik, ik ik sa ma larg. Sa ma larg meje, ama jo larg meje me muhabet. Se nuk është serioz ai i cili veç muhabet e ka e ndryshimin Ramazan, po serioz është ai i cili, domethonë, me veprat e veta e ka ndryshu veten e vet në Ramazan, edhe i fundit është hadithi përgëzus, që du me përgëzu çdo njani prej juve qëtu. Në ditën e gjykimit, kur qëndrojna para Allahut Azza wa Jall, se hoxhallarët kur e përmendin shumë ditën e gjykimit, xhematit ju ka bo, a be dita e gjykimit. Unë sot po du me jau thonë një sen, veç me qëndru para Allahut Azza wa Jall, me kanë i ri, prej tutës të madhe të Allahut ki m'u zbardh. Kena me qëndru para Allahut Azza wa Jall, edhe çdo njani prej neve qëtu e ka shajt dikan. Çdo njani prej neve qëtu ka bo gibet dikan. Çdo njani prej neve qëtu në shpijën e vet a kanë, ka shpif për dikan. S'mundet me thonë, se me bu me pa ndonjë evliaje qëtu në xhami, ja kisha puth edhe durt edhe kamët edhe ballin. Do thonë çdo një njeri Allahu Azza wa Jall ka thënë në Kur'an wa khuliqa al-insanu dha'ifa e ka kriju njerin e dobët. Edhe jena para Allahut Azza wa Jall, edhe për ato njerëzi që ki komentu, ki sha, i mshef mas profilave të rrejshëm, i ki bo do gjeste që si, si takon një besimtarit, ki bo gibet për dikan, e në ditën e gjykimit vijnë ato njerëzi që ta marrin hakin, ta marrin namazin tan, ta marrin zeqatin, t'i marrin krejt punët e tua, pa gajle. Transfer, ose më jep sevapet, ose t'i jap gjynahet. Qështu shkon ajo mesele te Allahu Azza wa Jall. Edhe në moment dashur besimtar, paramendone qëkët, t'i marrin krejt sevapet e tua, edhe në fund met vetëm agjërimi. Edhe në këtë rast, Allahu Azza wa Jall ju thot krejt sevapet merjani, ama agjërimin s'guxoni me ja prek. Kush ka hala hak, le të vjen te unë, unë ja paguj hakin. Për këtë arsye, o ju agjërus, që agjërut për Allah, Allahu Azza wa Jall ja u pranoftë agjërimin, ja Rabbi, kullu amin wa antum bi khair, qysh thojke pejgamberi alayhi salatu wasalam, do të thonë u pranofshin veprat e tona çdo vit që e kena ne, edhe sa për përkujtim për çdo njani prej neve se si falet namazi i Bajramit, namazi i Bajramit në reqatin e parë kur marrna tekbir Allahu Akbar, imami e lexon subhaneke, Edhe pastaj merr tekbir edhe tre herë, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, e lexon surën Fatiha edhe një sure mbas, shkon ruku sexhde edhe kthehet në reqatin e dytë. Në reqatin e dytë e lexon Elhamdulillahin, pastaj një sure tjetër, para se me shku në ruku, i merr tre tekbire, tekbirin e katërt shkon ruku, edhe pastaj me këtë formë e përfundojna, do të thonë, namazin e Bajramit. Unë e lus Allahun Azza wa Jall që çdo njani prej neve Allahu Azza wa Jall ta ketë pastru prej gjynaheve. E lus Allahun Azza wa Jall që me një sy të mirë po ju shoh që Allahu Azza wa Jall çdo njanit jau ka shndrit fytyrat. E sot gëzoni sa ma shumë njerëzit sepse sot kena festë e Allahu Azza wa Jall na bashkoftë gjithmonë të mira e në hajr wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin.